Shëndeti i mirë i mëlçis nis nga mëngjesi. Mëngjesi bollshëm dhe i shëndetshëm ka aftësinë të parandalojë dhjamosjen e mëlçis dhe të riparojë dëmet e shkaktuara në këtë organ. Dhjamosja e mëlçis është një sëmundje e cila po transformohet dal nga dal në një nga kërcënimet më të mëdha të shëndetit të njeriut. Sipas të dhënave mjekësore, ajo mund të përbëjë piknisjen e shumë sëmundjeve të tjera më të rrezikshme. Akumulimi i yndyrnave në qelizat e mëlçis shkakton inflamacion dhe një dëmtim të paripërueshëm në këtë organ të rëndësishëm jetik. Në fillimet e saj, kjo sëmundje manifestohet me plogështi dhe dhimbje të mpret në anën e sipërme dhe të djathtë të barkut. Nëse sëmundja kapet herët, dëmet e saj mund të riparohen. Nëse sëmundja diagnostikohet në fazë më të avancuar, pasojat mund të jenë vërtet të rënda. Përzgjedhja e ushqimeve të duhura dhe të shëndetshme është e një rëndësie të madhe për shëndetin e mëlçis. Mëngjesi konsiderohet si vakti më i rëndësishëm i ditës dhe sipas ekspertëve, ai ofron përfitime të larmishme në organizëm. Një mëngjes i mirë dhe i bollshëm arrin të rrisë nivelet e energjisë, të përmirësojë metabolizmin, të zvogëlojë masën trupore, të përmirësojë aftësinë e të nxënit, të stabilizojë nivelin e sheqerit në gjakë, të ulë ndjeshmërinë ndaj insulinës, të zvogëlojë sasinë e depozitave dhjamore në mëlçi. Kush janë ushqimet e duhura për një mëlçi të shëndetshme? Ekspertët thonë se njerëzit duhet të konsumojnë shumë ushqime me nivel të ulët glicemie. Kjo nënkupton të hequri dorë nga buka e bardhë dhe duke zgjedhur bukë me drithra të plota. Tërshëra është një nga shembujt më të mirë të ushqimeve me nivel të ulët glicemie, sepse tretet ngadalë dhe nuk rrit nivelin e sheqerit në gjak. Fruta të tilla si qershia, qitro, kumbla, portokalli, rrushi, pjeshka, dardha dhe molla janë nga ato fruta që rekomandohen për çdo mëngjes. Kosi është një tjetër ushqim që nuk duhet të mungojë në tryezën tuaj sepse është i shëndetshëm jo vetëm për stomakun, por sidomos për mëlçinë.